Në fillim do të punojmë duke rregulluar rrugët Elvia Çelebi, rrugën Janaç Paço, rrugën Ferdinand Deda, rrugën Milo Duçi, rrugën Studenti pranë Fakultetit Inxhinierisë Ndërtimit, rrugën Sulejman Pitarka, rrugën Mial Çiko pranë Agjencisë Kombëtare të Provimeve, rrugën Dremjeta, rrugën Muedin Lagani, rrugën Nikol Alena. Me një vot mund të rregullojmë këtë rrugë nga data 21 qershor.